Dhoma amerikane e tregtisë dhe industrisë ka qenë ashpër në lidhje me ndryshimet e propozuara në ligjin e tatimit mbi të ardhurat. Kreu I dhomës së tregtisë dhe industrisë Enio Jaço deklaroi se ndryshimet shkojnë në kundërshtim me formalizimin e ekonomisë dhe kërkoi konsultim të gjerë me grupet e interesit. Nuk është në harmoni me formalizimin e ekonomisë, që do të thotë ne kemi vënë rënë që ka disa shpenzime që nuk janë jashtë strukturave të fiskalizimit. Pra të dy ligjet duke sikur janë në mos përputhje me njëra tjetër. Dhe gjithashtu mendojmë që elementi I konkurrueshmërisë nuk është përmbushur. Një mundësi për pastrimin e parave të pista e ka cilësuar biznesi amerikane dhe nismën për amnistim fiskale dhe penale. Problemi që ne kemi pasur me ligjin e amnistisë fiskale ka qenë 2-3 parime, po parimi kryesor ka të bëjë me hapësirën që krijon edhe mundësinë që krijon për pastrimin e parave, edhe për evazion fiskal. Ky është problemi kryesor që ne kemi me ligjin e amnistisë fiskale. Ky është një problem që nuk e kemi vetëm ne, kanë shumë partnerë ndërkombëtar. Rajoni mbetet më tërheqës për investimet amerikane. Jaço theksoi se Maqedonia ka më pak procedura dhe burokraci. Shembulli më I mirë në rajon është Maqedonia e Veriut, nuk është një sekret. Edhe vendesi Serbia e ndjekin Maqedoninë e Veriut në lidhje me standardet që ata kanë krijuar tashmë. Po është bazuar në procedura të thjeshta, të lehtësuara dhe të shpejta. Në Shqipëri mbetet problem korrupsioni dhe transparenca në tendera. Ne propozojmë miratimin e legjislacionit anti-rishfet, standardet të mira këtu janë të vendosura globale, janë të vendosura nga OSBE-ja. I lidhur ngushtë me antikorrupsionin është reformimi I plot I sistemit prokurimeve publike. Në vitin 2021 në Shqipëri ka pasur një rritje të investimeve amerikane me 62 milion euro. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.